Fitoria e mandatit të tretë nuk e shën një augur i mirë për të gjithë përfaqësuesit e Partisë Socialiste. Kryeministri Edi Rama ka zyrtarizuar ndryshime në sekretariatet e Partisë Socialiste dhe në drejtimin politik të qarqeve për të ngushëlluar ata socialist, të cilëve nuk u rezervoi një nga thelat e ministrive. Megjithëse deputeti më i votuar në zgjedhjet e 25 prillit, Teuland Balla ishte më i dëmtuar i prej tyre. Edi Rama ka vendosur ta mënjanoj nga funksionet në parti, duke i hequr postin e sekretarit të përgjithshëm dhe duke ja kaluar këtë përgjegjësi Damian Gjiknurit, edhe qarkun e Elbasanit, që Teuland Balla e drejtoi për shumë vite. Kryeministri ja delegoi ish-ministrit të infrastrukturës. Unë do të mërzitem me kryesocialistin Rama nëse qarku i Elbasanit nuk do të marri investimet e nevojshme, nuk bie tërmet e në Elbasan. Një gjë është e sigurt që, koha do të tregojë që për ato që unë po ju them sot kam shumë drejt. Por pavarësisht përgjegjësive të reja, edhe Damian Gjiknuri nuk u duk shumë entuziast. Është një sfidë jashtëzakonisht e madhe dhe unë e mirpres, aq më tepër që jam një njeri i investuar gjatë në këtë parti. Kështu që për mendimin tim, kjo është një pritshmëri e mirë edhe për mua. Nuk kam ndonjë shqetësim me këtë drejtim. Mes shumë socialistëve, Lindita Nikolla, që do të jetë pasardhësja e Gramoz Ruçit në krye të kuvendit, kishte më shumë arsye për t'u gëzuar. Por i qasem me shumë përgjegjshmëri për të mundësuar më të mirën e mundshme në detyrën e arbitres veprimtarisë parlamentit, duke krijuar hapësirat e nevojshme së pari opozitës patjetër për të përshfaqur gjithë idetë dhe mendimet e saj, por duke respektuar gjithçka që ai tempull i demokracisë. Ish-ministrat Klosi, Denaj e Gjonaj nuk ja dolën të rikonfirmohen në detyrë dhe tani do duhet të merren me detyrat e partisë. Postin e sekretarit ekzekutiv do të mbaj Blendi Klosi, Etienne Xhafaj do zvëndsoj Blerina Gjulameti në postin e sekretarit digital, sekretar për burimet njërzore do tjetë ish-ministri Anila Denaj, nërse sekretare për gruan, ish-ministri e drejtësisë Tilda Gjonaj. Sekretare për marrëdhënien me jashtë, Edi Rama ka emëruar zvëndës ministren e brëndshme Romina Kuko, sekretare për rinin do tjetë Bokena Basha. Edhe në qarqe, Kryeministri Edi Rama bëri ndryshime me përjashtim të Niko Peleshit dhe Rion Veliaj që do të mbajnë zonat e tyre. Ierin do të drejtoj Teuland Balla, Elbasanin Damian Gjiknuri, Florën Arben Ametaj, Shkodrën e Dona Bilali, Uksin Elisa Spiropali, Durësin Ardian Qela, Beratin Bledi Quqi, Gjirokastrën Mirera Kumbaro, Dibrën Ursimanja, Lezhën Blendi Klosi dhe Tiranën Erion Veliaj. Emrat e vjetër si Pandeli Majko, Mimi Kozeli, Fatmir Xhafaj e Ditmir Bushati, Rama u kujdes mos t'i humbas nga syt, duke i propozuar për postin honorifik të kryesisë së Partisë Socialiste. Të njëjtin fat pati dhe Rion Braçe, i cili tashmë nuk do të mbajë asnjë funksion në qeveri dhe në Partinë Socialiste.